Ushtëria shërimtare që tu jenë konë. Që tu gjitha dy për druma që këj ven, logjistika konë që tu. As Bradash nuk I kishte shpëtuar luftës, kështu Rashidi tregon se shtëpia e tij kishte shërbyer edhe si logjistik për UÇK-n. O të kallëzoj, ka ndryshuar kogja shumë. Na, kjo lodhë o konë e sës në kretë kur jemi këny për luftë. Kretë ushtëria shërimtare që tu jenë konë. Që tu gjitha dy për druma që këj ven, logjistika konë që tu për mas në shtabi. Kemi nej me ta mëtë për mi. As me familje se këmë qua ma mirë se me ta. Po dhe naj kemi mujt I borë që këmë kanë krejt e vlatun e vlazën e mëtra. Që ka pas edhe mëtra, femna ka pas në shtri. Që kanë qëndru këto, a? Po, vallahi. E atëherë kënë pak ma kalaj se nuk ka pas qashtë shumë popull. Po tani, edhe hesapi u bon që kjo luft, I këtu këtë Bradash I sës të konë. Po edhe një madha zoti. Pa orë na pej mali, kam ri një marë me tënë në hesapet, nuk kemi hjek. Kemi pas tënë I dare këtu, ja pitë bon tëni, ka dal, I maruam veç matë mira. Gjdo sen që e kje me vullnet nuk është tirë. Na nuk kemi pritu për ta heqë. U të kallëgjohë që kemë pasë kur familjarë të ëndë. Ku një që fullet këtë për ushqisë lirimtare, që monet aty s'kam. Kur ditë vetë më dha, qirave, bajramit, hashureve, tejteve, këtë mahalla, ja u qeshim me turte, me ravani, me të në hesapet, me të nëmëriz, u buj kereni. Edhe tomën në tjem nasi që mirëshim lep, ja u qeshim të vluën. Qështë, u të kallëzua që tu ka nejtë në bërtem, pasha zotin, kur merë malli për ta letëm dalin. Po jenë vra, bashkë dhe që jenë konë të jenë vra. Shallah zotin, ka bon rahmet në shpijet pyne. Edhe, a konë që shtu fshati I Bradashit edhe është. I ka afer 400 shpive që tash, ka 20% jenë bëshatuasme. Jenë dali kanë lonë thatë, po këthehen vina pet, edhe se dënë perendim, dënë dolën po div, dënë shku në Prishtinë, po festave, djeleve vina pet në përshpijat veta. Si një 84 vjeçar, Sabit Rashidi është ende shumë I fortë. Ai na tregon se ende vazhdon të shkojnë në xhami ditëve të premte, të gjumave siç e quan ai. Për si une, janë një 2 a 3 janë para meje. Afër 90-ve. A delni kështot për shembull, ta është me dalë, mu mbledh, na është ta mi kujtu, po atë ma herët që shpo kallëzoj? Jalla, tash ja. Po të kallëzoj, tash, në vlaz një lak nuk dalim pos me telefon. Jo, qësh kemi dalë, qësh kemi pos dashni, as një të kesë s'kem nër me veti.